Përshëndetje miq të dashur të Vizion Plus e të Vizionit të pasdites. Ja, kështu e kemi nisur sot emisionin në këtë javë, natyrisht duke ju uruar të gjithëve një javë sa më të mbarë. Kemi mbushur plot tryezën me bukë, se duhet thënë që ne edhe si shoqëri e duam bukën, e konsumojmë atë. Miqt nuk largohen nga shtëpia pa ngrënë bukë, të paktën kështu ka qenë të shkuarën, se sot janë restorantet. Por duam apo s'duam, buka mbetet një ndër ato pazaret e përditshme që çdo familje shqiptare kryen. Pra, a ka bukë në shtëpi? A do blej bukë, furat e bukës janë plot, të gjithë mbajmë radhë, ka pa fund larmishmëri për fat të mirë, por nuk e di nëse fakti që tregu ofron shumë, a na çorienton apo na krijon akoma edhe më shumë mundësi të zgjedhim. Çfarë nuk është thënë për bukën, për mielin që vjen në Shqipëri, për mielin që zgjidhet nga furat e bukës, për bojra, për ngjyrues, e për mangësi në peshë e kështu me radhë. Do flasim për bukën sot, parë në disa këndvështrime, si në atë shoqëror, si në atë shëndetësor, natyrisht duke marrë edhe informacione mbi bukët që sot gjenden në treg. Kështu që unë po ju prezantoj me miq që janë me mua në studio, e mëtej secili prej nesh le të marr fjalën e të flas. Ju prezantoj më të ftuarën e parë. Ajo është sociologe Anisa Agastra, mirë se erdhe në studio. Përshëndetje, mirë se ju gjeta. Kemi shprehje për bukën sa duash, a? Ka shumë shprehje për bukën, për shembull i bardh si buka, simboli bukës, si elementi mirësisë të një individi, shpeshherë përdoret. Kemi ndar bukën bashk, themi për njerëz që besojmë bashk, po si simboli mikpritjes përdoret buka, bukë kryp e zemër për mikun, një tjetër shprehje. Rit hash bukë edhe pse normalisht është pjesë e traditës. Domethënë pse për kafe ndërkohë që pinë gjë tjetër, edhe buka. Pjesë e traditës tonë është buka përveç se një lëndë bazë ushqimore, normalisht është edhe një element që lidhet shumë me kulturën tonë, kështu që ne duam bukën. Ju prezantoj me mjeke nutricioniste Martina Çobok, nëse të kem në studio. Nëse dhe për mua. Dilema më e madhe që u përmend edhe në studio para se ne të nisnim këtë emision është, po dobësohem sepse kam lënë bukën, apo nuk ha bukë se dua të dobësohem. Janë të vërteta këto apo? Është disi relative, pasi siç e tham, kemi variacione nga më të ndryshme të bukës. Nëse eliminojmë bukën e bardhë, po shumë gjë pozitive, qoftë për të dobësuar apo për një shëndet më të mirë. Por ne do flasim edhe më vonë për lloje të ndryshme të thekrës apo integrale apo bukë me fara që realisht marrim një lloj përfitimi nutritiv prej tyre. Okej, do marrim kohë mjaftueshëm për të diskutuar edhe llojet e ndryshme të bukës, pse jo edhe sasia, se kam përshtypjen edhe aty është një sekret i madh që duhet respektuar. Në fakt, unë po thoja para se fillonim këtë emision, ashtu sikurse edhe ju keni titrat poshtë ekranit që ne jemi ndër konsumatorët më të mëdhenj të bukës, por Avni Nela më tha të kundërtën, gjermanët janë konsumatorët më të mëdhenj të bukës dhe jo shqiptarët. Kënaqësi të kem në studio. Ndërma për emisionin, si redaktor emisioni i vlen shumë konsumatorit. Është vërtet që i vlen shumë konsumatorit që ju e keni çdo ditë aty, dhe madje mundja shumë pyetje dhe jo drejtojnë apo jo në pika. Drejtojnë dhe në ndres të ne ton kanë shumë pyetje. Për sa i përket cilësisë së miellit, ngjyrosës për bukët, me çfarë bëhet kjo, me çfarë është kjo bukë. Njerëzit janë shumë të interesuar, megjithatë është kthyer imazhi është pozitiv, njerëzit po ndërgjegjësohen që duhet të hanë ushqime të mira, bukë cilësore, të shkojnë një bukë sa më cilësore që ka me proteina, që ka integrale, që sta po të gjithë po ndërgjegjësohen bukës. Problemi që të bësh një bukë të mirë, do kohën e vetë. Dhe koha është diçka për një bukë mirë. Do me thënë, sekreti më i madh në një bukë cilësore është koha e përgatitjes së saj. Koha e përgatitjes duke filluar dhe nga lënda e parë. Nëse ne nuk kemi një miell cilësor, nuk kemi çfarë prodhojmë bukë mirë. Atë është koha, është cilësia e miellit dhe ujiti është faktor ke buka. Edhe ujë që përdoret në përzierjen e saj. Duke qenë se ju historikisht, brez pas brezi, familja juaj është marrë me punimin e bukës apo jo. Ju keni fatin që keni edhe mielin, edhe mulldirin në të cilin e bluani, kështu që jeni në dy fushat. E keni sigurinë, do thonë apo jo, kështu që dini se nga bukët që ne kemi mbi tryezë, kush është buka që ecën më shumë, që prodhoni më shumë? Në përgjithësi, në Shqipëri buka masive është buka popullore, që është gjithkohës masivja, që themi ne. Ke buka masive, unë të them njerëzve, konsumatorit, kujdes me bukët e fryra shumë. Mundohet të konsumoni bukë të zeza, bukë natyrale, jo se buka e bardhë. Po kemi gjithmonë folim për fibra, folim se jo se ka bukë e bardhë, diçka që nuk konsumohet. Po duke pas amidon më shumë, është problemi më i madh. Më thuaj edhe njërë çfarë ndryshimi ka buka e bardhë. Kjo është masivja? Atëherë, ja, për të lëshim. Kemi një masive, po çojmë pak se ndoshta hedh diçka po t'i kap. Do që ka të ngrohta akoma. Kjo është buka natyrale. Kjo është buka që blen pjesa më e madhe e shqiptarëve. Kjo është bukë natyrale, vetëm e miell natyrale. Kush është masivja kjo tjetra? Masivja është tjetra, po. Do çojmë edhe një herë pa puna. Kjo. Po, ajo është buka masive.
Kjo bukë duhet të jetë kjo shumë e madhe. Kjo dhe kjo, ku e kanë diferencën? Kjo diferencë ka është më e vogël se kjo buka tjetër. Kjo është më e vogël, kjo është më e madhe. Kjo është masivja. Këtë blejmë ne, pjesa më e madhe e jonë. Po jo më të fryrë më të madhe. Jo më të madhe bukë, se po që më e madhe, pastaj ka probleme tjera. Tani, natyrisht më lind pyetja. Kjo është natyrale? Kjo është më pak natyrale? Jo, është më e bardhë. Pak më e bardhë. Tjetra është më e zezë, buka tjetra është më e zezë. Tjetra e ngjitur këtu, kjo. Ngjitur është më e zeza. Që të jemi më të shëndetshëm ne, kë duhet zgjedhim nga ato? Bukën e zezë. Bukën e thekës. Nga masivet. Nga masivet. Nga masivet e kundërta në gjithë vendet e botës, buka e zezë është më e shtrenjtë dhe më e konsumueshme. 70% deri në 75% gjermanët hanë bukë të zezë. Francezët dhe bageta, që francezët janë pjesa e bagetës, që kanë në vetëm atë, dhe bagetat kanë filluar të bëjnë të zeza integrale. Diçka të jetë pjesa e zezë, integrale, me thekër, me përzierje. Siç është ajo bagetë e tillë, ajo bagetë e francezëve me thekër të bardhë. Ajo që ka Franisa. Po. Kjo? Ajo. Po. Kjo tjetër është me thekër të zezë. Tashi, kjo është një bukë me thekër. Shiko, sa vera do hanë këtu, në këtë e hamë në vakt. E harxojmë. Do të bëre përpara këtë edhe iku. Jo, një bukë e ngjeshur mirë nuk ka shumë. Këtu nuk mund të konsumosh më shumë se 2-3 feta. Nuk mund të konsumosh më shumë se 2-3 feta. Një familje me 4 në një vakt. Në një vakt, më shumë se një fetë dhe feta nuk mund të konsumosh. Kjo bukë për 4 persona në familje është e bollshme. Tina, do ta çoje deri në shtëpi këtë apo do ta haje rrugës? Nëse do ishte me ngrohtë pastaj. Habituni, por unë kam rreth 3 ose 4 vjet që nuk konsumoj bukë fare. Fare? Duke hequr pjesën e pushimeve që mund të konsumosh në një basket, në një gjë të lehtë, po bukë. Do me thënë, thuhet që buka është e domosdoshme, pak, por duhet. Atë, unë jam kundra. Kundër dhe kësaj. Patjetër, nuk ka dietolog në botë që thot pa bukë. Atëherë me që jemi ti diskutojmë. Nuk ka dietolog në botë që thot buka duhet eliminuar në 100% të saj. Janë pa diskutueshme. Mund të marrësh me sasira të vogla, mund të marrësh thekër, mund të marrësh integrale. Pa diskutim. E kisha të lëmë Matinën të shpjegoj arsyen pse ka zgjedhur ta eliminoj bukën për të shëruar me kos mëngjes. Pse ha? Edhe çajin ato. Patjetër. Karbohidrate janë. Tani, okej, shpjegojmë. Buka e bardhë, ashtu siç edhe ju thatë në fillim, është një bukë e cila përbëhet nga një sasi shumë e lartë të karbohidrateve të thjeshta, që është glukoza. Amidoni është pjesa, domethënë, kur glukoza grumbullohet në sasi më të mëdha. Dhe buka e bardhë ka një indeks glukozik shumë të lartë, që do të thotë se sa shpejt rritet sasia e glukozës në gjak. Që sa më shpejt ose sa më i lartë jetë ky indeks, aq më e rrezikshme është për trupin për të çliruar në atë moment direkt insulinën. Se unë po jo shpjegoj pak në terma mjekësor. Deri këtu e kuptuam. Janë terma të njohur. Sa më shpejt të rritet niveli i glukozës në gjak, aq më e rrezikshme është për trupin ton, për diabet tip 2, për hipertension, për obezitet. Por duke kaluar vitet gradualisht edhe bukëprodhuesit, janë ndërgjegjësuar që duhet të shtojmë elementët, për shembull karbohidratet e ndërlikuara, apo proteinat, apo fibrat, apo fara, duke shtuar yndyrnat në bukë. Dhe buka gradualisht në vitet e fundit është bërë një produkt me vlera më të larta nutricionale, sepse duke parë atë bukën e bardhë që ishte ajo buka më e fryrë, për një fet, afërsisht 35-40 gram, që është një fet e hollë buke, ti merr 12 gram karbohidrat, nga të cilat 11 janë sheqer. Është një vlerë goxha e lartë, sidomos për njerëzit që duan të mbajnë linjat ose të mbajnë një shëndet të mirë, buka e bardhë nuk këshillohet. Unë në këtë sens e kisha që nuk konsumoj më bukë për kaq vitesh. Po pa diskutim për format e reja që kanë dalë të thekrës, që është goxha e mirë sepse nuk përmban shumë gluten, të bukës integrale me fara, apo të llojeve të tjera se kanë dalë me misër, zeza, majsi, misri shumë i mirë. Në këtë mënyrë, misri kombinohet dhe me thekër shumë mirë, punim më shumë i mirë. Në këtë mënyrë buka është bërë me vlera më të larta nutricionale. Aktualisht në tregun shqiptar, nga kompanitë shumë të mëdha që kemi në Shqipëri, duke filluar nga gjithë kompanitë që eksportojnë, importojnë, eksportojnë, neve kemi maksimumin mbi 100 sa lloj bukësh. Domethënë shumë i furra. Unë kam arritur deri në 228 lloj prodhime bukësh, nga mënyra të ndryshme të produkteve. Ne tham bukën që shitet më shumë, buka që nuk ecën, që nuk shitet, që nuk preferohet, se ndoshta edhe nuk njihet. Jo, bukët speciale janë që po hyn ngadalë në treg që nuk njihet, por buka masive njihet. Ja çfarë ndryshimi ka? Tirana e Re,
Tirana e Re merret më shumë konsum, Tirana e Re ka bukën e zezë. Në pjesën qytetare. Se që ka dhe me zona? Po, tjetër. Në fakt, Tirana se konsumon më shumë bukën e zezë. Në pjesën preferi, nga që edhe sistemi ka për të vetën, që gjithë njerëz që mërzit me bukën e zezë e bukën e zezë. Faktikisht ishte e ushqyeshme, me vlera, edhe tash jam mësuar thonë jo ke bardhë se jam mësuar gjithë jetën. Në realitet buka e zezë duhet të jetë në gjithë. Thash, në çdo vend, edhe në Itali, dhe në Gjermani, në vendet nordike, të gjithë kanë bukët e zeza. Dhe buka e zezë është trefishi i çmimit. Trefishi i çmimit buka e zezë. Patjetër. Ktu është e kundërta. Thotë se po zezë nuk e dua. Nuk e di që është më të mirë. Edhe kanë edhe një të drejtë, sepse duke fol njerëz jo kompetent thotë buka bëhet me bojë. Do flasim dhe për këtë patjetër, se është folur shumë në fakt, dhe ndoshta sado që ju jeni munduar të bëni, kur them ju, të gjithë ju që merreni me prodhimin e bukëve, të bëni të kundërtën. Ka një diçka që imazhi i një prodhuesi të bukës e vret shumë kur në realitet ai punon me ndeshmëri dhe ti e vret me bojë. Ose një klient, në pa ja marrë të keqen klientit. Vjet ato, po buka bëhet me bojë, po si mund të bësh një bukë me bojë? Është përmendur pra edhe kjo, dhe ne do kemi edhe një insert pak më tej në fakt, ku tregohet, le të themi, se si mund të testohet buka nëse është e mirë apo jo. Po, do flasim dhe për këtë. Mirë? Ndërkohë, nëse mund të japim një shpjegim, pse kemi një lidhje kaq të fortë ne me bukën? Po, atëherë normalisht buka është ushqim i bazë ushqimor, i lindur prej vitesh, mendohet rreth 10.000 vite më përpara. Njerëzit në çdo kontinent kanë përdorur dhe prodhuar bukë, normalisht dhe në vendin tonë që në periudhat antike të mesjetës e më tutje, tradita shqiptare është shumë e lidhur me përdorimin e bukës. Ndër vite, normalisht janë shtuar, siç kundër e diskutuam, llojet e ndryshme të bukës. Në kulturën shqiptare shpeshherë buka është simbolizuar me mikpritjen, me mirësinë, sikundër e tham, madje në një nivel më të lartë është konsideruar si e shenjtë dhe është përdorur dhe në shumë rituale të ndryshme familjare. Për shembull, muslimanët kanë një shprehje që krahasojnë bukën me Kuranin, që nuk mund të shkelosh Kuranin, por nuk mund të shkelosh bukën. Lidhet edhe me supersticionet. Lidhet edhe me supersticionet. Buka nuk hidhet. Madje shumë rituale lidhen edhe me përdorimin e bukës në Shqipëri, festa të ndryshme lidhen me përdorimin e bukës, është kulati i nuses, nëse e keni dëgjuar, besoj se po. Kolendrat, tipike tip buke, të themi, e përdorur natën e Krishtlindjeve 24 dhjetor. Buka e Pashkës. Zakon buka e Pashkës. Këto, unë për shembull në familjen time, unë jam nga Korça dhe ne shpeshherë i përdorim në çdo festë, çdo 24 dhjetor. Pra, buka nuk është thjesht një ushqim bazë ushqimor, po, me bukë qiqre është edhe buka e nuses, ose kulati i nuses, sjell mbarësi, thuhet ndryshe. Një korçare në dilte psia dhe po. Kështu që... Se bëjnë akoma? Po, kemi çdo javë, ose çdo se bëhet festa, ne nga tepsia që vinë, mund vinë 30-40 tepsia vetëm i pjekin? Jo i pjekin, i prodhojmë ne, me qiqe dhe bëjmë edhe me lule, me format një ritual të vetëm. Interesante, kanë akoma. Po, shumë. Ka dhe vazhdojnë normalisht ritualet. Kështu që të flasim për bukën në aspektin social, normalisht është diçka më tej, është traditë e shqiptarëve që vazhdojnë edhe sot. Madje në qoftë se më lejoni një kuriozitet nga Instituti i Statistikave Evropiane, rezultoi që shqiptarët harxojnë 84 herë më shumë se evropianët për të blerë bukën. Dhe me që jemi tek Shqipëri, sigurisht që i sjellim gjithmonë në emisionet tona nëpërmjet Vox Popove, duke ju pyetur se si e keni ju marrëdhënien me bukën dhe çfarë konsumoni më shumë dhe sa. 3. 4 veta. Vetëm unë. 4. Sa bukë konsumon në ditë? Po të them drejtën, një nga ato 400 që janë të vogla, një javë që. Një bukë të vogël 500 lekë. Nuk konsumoj shumë, se unë e bëj vetë bukën edhe një bukë vete 2 ditë. Konsumoj me gjysmë bukë. Nutricionistët kohët e fundit kanë dalë në disa përfundime se bukët bëhen me ngjyrues dhe konservantë të tjerë. Ju keni ndonjë metodë për ta dalluar bukën me hile? Neve marrim bukën të bardhë dhe më thonë që buka e zezë është me ngjyrë dhe ne prandaj nuk e përdorim. Nuk shohim jo me si. Keni ndonjë metodë që përdorni për ta dalluar këtë bukën me hile? Jo, nuk kam ashtu, po atë furën që e kemi këtu ke pallati e kemi të sigurt.
Nuk është puna se nuk duan ta marrin bukën e zezë, apo se është mërzitur, nuk kanë besim të buka e zezë. Po unë po them që nuk kanë besim dhe ky besim është krijuar një tynaj e pa drejtë. Po mirë tani, shiko, ata ndjekim një material ne, sepse pikërisht këtu ka nisur e gjitha. Në internet dhe kudo qarkullojnë, le të themi, se kështu nisin dhe pastaj populli i beson. Në momentin që qarkullojnë, gjithë më tregoj një pozicion ose një filmim që është filmuar dhe është marrë me bojë. Dakor, do ta pranojmë. Shohim pse. Ja, këtë mund të kemi bërë dhe ne të gjithë në shtëpi dhe i kemi besuar kësaj bukës së zezë. E shohim bashkë dhe pastaj komentojmë. Ishte Vizioni dhe pasdites, përshëndetje. Një nga produktet që shqiptarët konsumojnë më së shumti është padyshim buka, por ka pasur në media denoncime të vazhdueshme sa i përket origjinës dhe përbërësve që bëhet pikërisht buka. Ne do ju tregojmë në një eksperiment fare të thjeshtë, të bërë në formë artizanale, se si të zbuloni nëse buka që ju konsumoni ka ngjyrosje apo jo. Është kryesisht buka e zezë që ka këtë fenomen. Ne kemi blerë 3 bukë të ndryshme në 3 vende të ndryshme, në 3 dyqane të ndryshme dhe do nisim eksperimentin i cili zgjat për 1 orë. Për të bërë këtë eksperiment duhen një shishe me ujë dhe buka dhe një gotë e cila tjetë sa më e dukshme për të parë edhe ngjyrosje në fund. Ne po vazhdojmë me vendosjen e bukëve si fillim. Ky është subjekti B, siç e pat pak më parë ishte subjekti A, dhe subjekti C, subjekti fundit. Më pas duhet t'i hedhim ujin. Është e rëndësishme që uji të jetë sa më shumë, pra të fundoset e gjithë buka brenda në ujë. Tashmë nuk na ngelet gjë tjetër veç se të presim për 60 minuta për të parë se si do përfundojë në fund. Pra do duket, do ketë ngjyrosje, do ketë nuanca, do marrë tjetër nuancë uji apo jo? Cikli për 60 minuta është u përmbush. Siç e shikoni subjekti A, B dhe C, ka lëshuar një farë nuance, një farë ngjyre e cila është drejt mentes. Subjekti A ka më pak, subjekti B ka më shumë dhe C-ja diçka të mesme. Për të kuptuar më tepër do heqim bukën nga uji. Siç e pat, ky është eksperimenti, kjo është një godë me ujë të pastër, këto janë godat me ngjyrosjen që ka marrë pas qëndrimit të bukës, të fetës bukës për 60 minuta. Nëpërmjet këtij eksperimenti mund të zbuloni në shtëpitë tuaja se buka që ju blini është e ngjyrosur apo jo. Andi na tha që me këtë test ne mund të fillojmë tani të mbushim gotat me ujë dhe të testojmë, por Avniu thot jo. Është pa diskutueshme që është një gabim i madh i tillë. Sepse nuk funksionon. Arsyeja, një bukë piqet në tull, të laje. Një bukë piqet me tavë. Një bukë ka miell të zi më shumë, një bukë ka miell të bardhë më shumë, një bukë ka miell theke më shumë, një bukë ka miell të verdhë më shumë. Mos i ngatroni gjërat, nuk mund të arrit dot ta dalloj dikush me goda ujiti. Dhe është gabim dhe një televizion para disa kohësh, edhe kundërshtova dhe thash, vajzë, kjo buka që shihni këtu, kjo është bukë me thekër dhe kjo ka miell nga sipër. Momentin që ti do e marrësh dhe fuzishtu, çfarë do bëj ky mielli që është, çfarë do ndodhë? Do lë ujtin, normal që do ndryshon ngjyra e ujtit. Po të marrësh tet që është me zezë, do japi ngjyrë më zezë. Po të marrësh një më të bardhë, se kjo ndryshon ngjyrën e bukës. Konsumatorit ta mbledhin mendjen, nuk ka bukë me bojë. As Shqipëria. Po me çfarë ka? Atë vetëm me bukë. Se që ka një gjë ka. Jo, nuk ka gjë, vetëm bukë me hime. Hime më është bu mirë. Po mirë, aty jemi dakord me bukë me hime. 1 kilogram grizë që quhet në gjuhën shqetësore, 1 kilogram grizë sot është 320 lekë. Pse do të marrim ne? Bëhet me ngjyrë, malto, me erë të pjekur. Bëhet me malto me kalam sheqerit. Po nuk është ngjyrosur më një. Në këtë problem ne kemi dy gjëra. Nëse themi për të marrë fibra, do të marrim thekër dhe me fibra ti marrim nëpërmjet himes. Nëse do të marrësh një bukë për të bërë një ngjyrë, për ta kthyer ngjyrën, këtë ngjyrën do ta kthej më të kuqe. Mund t'i hut pak el
dhe ngjyra thet pak me kuqe, por nuk do të thotë është boj. Nuk futas njëri në Shqipëri bukë me boj. Dhe po e them me garanci të plotë, nëse në Shqipëri fut dikush njëri me boj, mund të më varet mes Tiranës. Po cilësia e miellit që se i bën njerëzit. I bën, më fal, mërziten sepse njerëzit nuk i bëjnë duar dhe gjithë njerëzit mërziten. Më vjen mirë që e sqaruam e para. Atë do të themi gjë. Mund të vish të kontrollosh gjithë punëtorët e mi. 100 punëtorët e mi marrin bukë të zezë. Si ka mundësi atë një marrin të zezë? Ka po punojnë aty që shohin gjithë. Po jo, dhe gjithë janë të tjera. Dhe në gjithë furat e tjera, ne gjithë punëtorët na marrin bukë të zezë. Si marrin bukë të zezë? Nuk e dinë ato që buka e zezë atë punojnë vetë. Masaj sot ka integrant nga më të ndryshmet. Kompanitë e mëdha bin lloj-lloj integrantësh. Integral ka nga kompanitë e mëdha, ka dinkel, ka lloj-lloj millash, nuk bëhet më buka siç bëhesh përpara. Buka ka shumë gjëra të tjera. Atëre mielli bën diferencë? Patjetër, që bën gruri, mund të jetë si Po folur për miell pafund, për miell që futet në Shqipëri, për miell të skaduar, të cilësisë së botës së tretë. Pjesa e miellit skaduar dhe këto 30 vjeçare, këto janë budalliqe me ok sepse nuk kam asnjë vetë botë që të jetë 30 vjet mielli. Në këto lloj shkencës mos ta thon sepse nuk i ke parë asnjë vend. Ne ja kush është tash të themi mielli. Po edhe 2 të jetë, i skaduar është i skaduar. Një sekondë, mielli nuk skadon. E para. Tani nëse arrin për magazina 10 vjet çfarë ndodh? Mielli mund të marrë lagështi, mund të marrë dhe saj, ama mielli në veten e tij, përpara në kohë përpara, derisa arrindet në momentin e parë të formonte mizën, atëherë tregosh mielli që ishte gati për gatim. Momentin e parë që tekon për të fraf flutra, atëherë mielli ishte. Nuk duhet marrë mielli nga prodhimi i votë, do të bësh pjesë e stazhinimit, pjesë e kohës stazhinimit. Po themi ke mielli, jam shumë dakord që mund të vinë lloj mjellash. Shumë e thjeshtë. Shteti ka doganën, ta shohim se nga vjen një grur, sa vjen tjetër. Atëherë, ta themu se ku është mielli i dobët. Një sekond, është mielli i dobët. Mielli i dobët është qishet bukë 500 lekë. Një bukë si mund të shihet 500 lekë. Atëherë çmimi është tregues. Patjetër, çmimi është tregues. Një njeri që shet një bukë 500 lekë ka dy gjëra. O shet bukën 500 lekë se punon me mielli i dobët, o nuk paguon taksa ke shteti, o vjet korrent, ka diçka që nuk shon. Se nuk mund të jetë bukë. Patjetër. Ose nuk prodhon vetëm me majë, nuk prodhon fare me siç është pjesa që duhet bërë buka. E kuptova. Në mënyrë bukë konsumon. Teknologjike. Unë përgjithsisht konsumoj bukë ose bukë të bardhë. Na flasim për bukën, asnjëra sa. Jo, konsumoj. Konsumoj, mund të konsumoj një fet në çdo vakt. Jo e tepruar, ose bukë thekre ose bukë të bardhë. Domethënë e alternoj. Por në këtë linjë doja thosha që në lidhje me qasjen sociale, si e shikon qasja sociale këtë, përgjithsisht në diskutimin rreth përdorimit të bukës, në fakt diskutimi më madh në këtë aspekt nuk është fakti që a përdorim bukë apo jo. Por lidhur me gjithë diskutim që bëm deri në këtë momente, do të kishte vlerë që të trajtonim të gjithë këtë çështje tek fakti që grupe të ndryshme sociale, të niveleve të ndryshme kulturore, arsimore e të tjera apo ekonomike, çfarë lloje buke përdorim. Studimet sociale, studimet me natyrë sociale apo qasja sociologjike sot është e përqendruar këtu. Pra, për të bërë edhe diferencën midis grupeve ndryshme shoqërore në lidhje me konsumimin e bukës. Madje dje po lexoja një studim që ishte bërë në Suedi. Studimi bënte diferencën midis grupeve të ndryshme socio-demografike dhe ekonomike. Ishte marrë një target group në lidhje me përdorimin e bukës. Dhe nga studimi dolën shumë gjetje, po u vërtetua dhe rezultoi që të rinjtë e grup moshës 18-30 vjeç, dhe ato mbi 65 vjeç konsumonin më shumë bukë të bardhë, që konsideroheshe e pashëndetshme nga ana e studiuesve në Suedi. Dhe kjo shpjegohet për faktin sepse të rinjtë sidomos, ishte dhe më shqetësuese, harxhonin shumë kohë jashtë shtëpisë, janë më të prirur për të ngrënë fast food-e, edhe si prirje e të rinjve dhe adoleshentëve sot. Dhe në këtë pjesë duhet parë si problematik, pra jo fakti që a konsumojmë apo jo bukë, por çfarë buke konsumojmë, në çfarë niveli e konsumojmë, çfarë sasie, çfarë lloji. Siç tha edhe zotria, sot ka lloje të ndryshme bukësh që i përshtaten kategorive të ndryshme apo grup moshave të ndryshme, aspektit gjinor, genderit, femër, mashkull, apo qofte lidhur me sëmundje të ndryshme. Kështu që në varësi të vlerave. Jam totalisht dakord me atë që thotë vajza. Problemi është që edhe njerëzit të cilët janë të ri dhe të vjetër duhet të mësojnë, sidomos të vjetrit, në mënyrë më kategorike do të marrin bukë me fibra. Se nuk arrin dot organizmi i njeriu, bravo. Në varësi të moshës, cilat ishte buka e këshillueshme në
Në përgjithësi fëmijëri, të rritur në mosha mesme dhe mosha e tretë më pas që le të themi sëmundjet kanë diskutim që buka integrale. Sepse buka është një nga ingredientët, siç u thash, që konsiderohet me vlera shumë të ulta nutritive, sepse përmban vetëm, po flas për bukën e bardhë, përmban vetëm karbohidrate, ndër të cilat janë vetëm sheqernat, që janë karbohidratet e thjeshta, të cilat ne nuk i duam në trupin tonë, sepse përveç se që krijojnë këto luhate të mëdha të sheqerit në gjak, edhe na shëndoshin në terma të thjeshtë. Mund të bëjmë edhe pa bukë. Tani, për kësaj përket këtyre bukëve të reja që kanë dalë, me fara, me thekër, pse jo të mos i përfshim në dietën tonë? Por në sasi të limituar. Mirë, ne shkojmë në reklama dhe kthehemi prapë tek pjesa e bukëve moderne që tashmë janë në Shqipëri. Shkojmë publicitet dhe doja me një falënderim për kompaninë Lufra, që është mbështetës i kryesor i Vizionit të pasdites, dhe sot edhe për botën e luleve, se na e mbuluan bukët, por në fakt ne kemi një puqet të re sot që na ka zbukuruar studion. Kthehemi shumë shpejt.